Njëri nga sekretet që mbar prektet i Jonit është edhe shpella e piratëve. Ajo ndodhet pranë plazheve të Dërmiut, në një breg shkëmbor, shumë pranë manastirit të Shën Theodorit. Shpella ujore ka një thellësi prej 40 metrash, dhe në përmure të lagë është avihere shenja bloze dhe gjurmë zjarë. Ky objekt natyror, si pas gjeografëve vlonjat, është shpella me madhe detare vendit, me qepat shumë brenda saj. Hyrje e shpellës është e përbërë nga dy zgavra të mëdha. Për të shkuar në këtë shpellë, mënyra e vetme është nga deti me imjet lundrues. Brenda hapësirës së shpellës mund dallohen masivet shkëmbore që përbëjnë faqet anësore të saj. Historia që mbart shpellë piratëve dhe bukuria e jashtëzakonshme natyrore tërheq shumë vizitorë. Ata kanë mundësi të vinë në këtë mjedis natyror, ku e shkuara dhe tashmë bashkohen në një dhe ngjallin emocione të pazakonta. Shpella e piratëve, e cila është bërë famshme jo vetëm për historinë e saj, por edhe nga libri me të njëjtin titull i Petro Markos, Vlonjati të shkjuar, si edhe filmi Kinostudios Shqipëriere, që bazohet në këtë libër të shkrimtarit njohur, përbën një nga objektet më me vlerë në bregdetin e Himarës. Shpella e piratëve në bregdetin e Dërmiut të krijon ndjesinë e rikthimit në kohë. Paqet e saj të pisura, brenda dhe hapësira e ngushtë nxisin fantazinë rreth asaj që ato kanë fshehur dikur piratë të detë, që qëndronin në shpellë për të mbrojtur nga piratë të tjerë që donin të pushtonin e të vjetë në Shqipëri. Ajo ndodhet pranë plazheve të Dërmiut në një breg shkëmbor të përthyrë, që bie pingull mbi detë dhe gjenden shumë pranë manastirit Shën Theodorit. Jo që e pasuron të për gjeografinë dhe historinë e kësaj pjese tërheqëse të bregdetit shqiptar. Për shkuar në shpellë mënyrë e vetme është deti, mjaftojnë 15 minuta lundrim. Me i motobark të vogël dhe mund të gjendesh në këto objekt që evokon natyrë shumë mesjetën shqiptar. Deti thellë në një ngjyrë të errët dhe bregu me formacione shkëmbore që bien thikmi si përfaqen e ujit të paralajmërojnë për një surprizë të këndshme. Hyrje e shpellës e përbërë nga dy zgavra të mëdha të krijon një ndjesi të veçantë, është një rikthim i menjëhershëm në historinë e disa shekujve më parë, që natyrshëm gjallë emocione. Ato kanë bazë historinë. Piratët e famshëm që shfrytëzonin këtë hapësirë shkëmbore në një mjedis detar, apo betejë me Saracenët, gjë që na vjen përmes toponimisë së këtij vendi, pasi shpella e piratëve ndodhet pranë gjirit mrekullueshëm të Stalevrës, ku gjendet plazhi me të njëjtin emër. Historia dhe misteri i shpellave është një temë që ka shoqëruar gjithmonë kurrëshqien tonë. Sa herë në ndeshjemi me i shpellë, e njëherë hymë instinktivisht në një botë tjetër, ku sa më shumë të futëm i aq më tepër hymë në tisin e hollë e të padukshëm të asaj bote të panjohur, që përbën misterin, dhonë se kur hynë për herë parë në shpellë, bashkë me frikën dhe hispanjohës, merë me vete edhe i pjesë të energjisë që ka të mbërthyër në vetë vetë ajo shpellë. Pyetja që gjithmonë i bëjmë vetes është si janë krijuar këto shpellë, që në vetë vetë duken si tunele, por disa herë fshehin brenda vetes dëshmi e fakte që ne nuk e dimë nga cila kohë vijnë. Të ndalojmë disa çastet e shpellës Haxhi Aliu, e cila ndodhet nga dishull në Karaborunit, banesa me sigur të Haxhi Aliu Kinakut. Është me madhja shpellë bregdetit shqiptar, me i lartësin hyrje 60 metra mbi nivelin e detit. Kjo shpellë ndodhet në skajin veri perëndimor të Kepit Dëgjuzës. Sipas historianëve, kjo shpellë emrin e vjetra ka shpella iliriane. Shpella iliriane e përdorur nga detari me famë Ulqinaka si Haxhi Aliu është një dëshmitare interesante e historisë, duke e futur në brendësit shfaqjet një likjen në formë eliptike me aksin e madh të drejtuar nga hyrje. Sala ka një shtrirje me gjatësi për 60 metra, e orientuar si pas veri perëndimit dhe juglindjes dhe një gjërësi nga baza mbi nivelin e detit rreth 40 metra në pikën më djerë. Në tërsi shpella është e gjatë rreth 100 metra, thellësia e likjenit brendshëm arrin 10.5 metra. Në paretet shkëmbore të sallës përballë hyrjes paraqiten stalaktite të pjerta me origjinë të mundshme organogjene ose të përzira. Në hyrjen e saj janë gjetur fragmente amforash antike të shekujve të parë të epokës sonë. Kjo shpellë vazhdimisht ka tërhequr vëmendjen e detarëve të huaj shqiptar. Detari i guximshëm shqiptar Haxhi Aliu e ka përdorur atë si shtrembrojtjeje, duke u përleshur me anijet e huaja grabiqare, të cilat tentonin të hynin në gjirin e Vlorës apo të grabisnin piratisht bagtitë e vendasve në Karaborun. Rreth viteve 1540-1545 është përdorur nga piratët frëngj për të mbrojtur
si që ton edhe toponimet afër shpellës. Duhet se bari Haxhialiu ndodhet në shulën e Sazanit, por saktësisht nuk dihet se ku. Koha ka fshirë çdo gjurmë. Me siguri është varosur nga banorët e fshatit Sebeb që jeton dhe në shul. Koha piknet në sill detaje interesante për Haxhialiu Ulkinakun, një nga kapetanët më të shquar detit Mesdhe. Ai u lind në Ulkin rreth vitit 1569, por origjinën e kishte nga shqiptar dhe Kalabris në vitet 1587-1593. Kreu shërbimin ushtarak në forcat detare osmane. Gjatë viteve 1594-1597, vazhdoi studimet në shkollën ushtarake detarisë në Stamboll. Disa vite shërbeu në flotën detare ushtarake të perandorisë osmane në Mesdhe. Në ato kohë Mesdhe u rrihej kryq tjetërthor nga piratët e huaj. Italian, grek, portugez, spanjol e francez, që populli njihte me emrin Frank. Pikrisht në të njëjtën gjë rrëfen edhe misionari italian de Camillis, u udhëtues në brigjetone e gati në gjithë Mesdheu. Gjatë udhëtimit tim në këto vise nuk ka sa penges, sa thot ai. Megjithse deti Mesdhe gjatë asaj kohë ishte plot me piratë. Kështu shkruan ai për udhëtimin e tij në brigjetone. Bëhet fjalë për vitin 1668, kur de Camillis udhëtoi nga Italia për në dërmi e Himar, kur edhe shërbeu si misionar. Trimërit dhe bëmat e Haxhialiut ishin të njohura nga shumë detar të huaj. Kapedan dhe deteve kishin si një krye kapedan. Një ndër legendat e shumë të tregon se një pirat osman me origjinë algjeriane nga Afrika i dërgon një letër Haxhialiut, ku e kërcënonte se po e ndeshin ndonjë nga udhët e detit, do i arritte lëkurën dhe do ta shtronte mbi shyret e Kuranit. Haxhialiu në përgjigjen që jepte piratit algjerian shkruante: "Kafkën tënde unë do t'a bëj kokë për qibukun dhe do t'pi duhan me të, për meritat posaçme që atriboheshin këti kapedani në shtukjen e piraterisë venedikase, greke e malteze. Sultan Selimi e gradon pasha, kjo është grada me lartë në veprimtarinë e detarisë. Me siguri që varri i tij dhe i birit është në Sazan, dërsa gojdhën atjera thonë se varri i tyre ndodhet në det hapur, aty ku nxin fundi i detit me diskepit Karaborunit dhe ishullit Sazanit. Deri vonë, barinjt e Karaborunit në vjeshtën e dytë të vitit, në shenjë kujtimi dhe respektit kapedanit shquar, u hiqnin zilet dhe këmborët baktive, gjë që e bënin rrallë për ndonjë fatkeqësi të për të madhe. Rapsodët vlonjat në kujtesën e tyre kanë ruajtur kujtimet lidhur me veprimtarinë e këtij krye pirati, ku shenjë Haxhialin, ky në det kishte kufin, Haxhialiu me të birin, por si mbreti me vezirin, thot një këngë tjetër. Për atë pirat madhështo, i frymzuar nga legjenda e Haxhialiut dhe shpella e tij, shkrimtari i njohur i bregut Petro Marko bëri romanin Shpella e Pirat. Betejë e fundit ka qenë ajo viti 1625 në kanal të Otrantos, ku kundërshtari ishte superior në mjete dhe forca. Në këto kushtet vështira, Haxhialia me anijen e tij të shpejt mundi ta çajë rrëthimin dhe t'i afrohet kepit të gjuzës, i ndjekur hapas hapi nga kundërshtari, deri te vendi i quajtur Maja e Frëngut, mbi shpellë në Karaborun, ku edhe u vras së bashku me birit, duke luftuar me shpatë në dorë. Në tetor 1962, detarët shqiptar pjesëmarrës të marinës luftarake i ngritën një busht brenda repartit, përballë hyrjes në portin e ishullit Sazanit, duke konsideruar kështu si një shëmbëlltyr të detarisë vjetër shqiptare. Bushti u hoq pas një arsye në vitin 1974. Faleminderit.